Buxheti i vitit 2015 dhe projekt ligji për sektorin e energjisë elektrike ishin dy çështjet kryesore që u diskutuan gjatë mbledhjes së Këshillit Kombëtar të Ekonomisë, që u zhvillua në kryeministri pas ditën e së martës. Kryeministri Edi Rama, duke u ndalur tek ligji për energjinë elektrike, deklaroi se nuk do të ketë asnjë falje për vjedhësit e energjisë, ndërsa ligji sipas tij synon mbrojtjen e konsumatorit dhe konkurrencën e ndershme. Projekt ligji as parashikon dhe as do të parashikojë asnjë falje faturash. Por, në të kundërt, përfshin dispozita specifike për ekzekutimin e faturave të energjisë. Lidhur me buxhetin, kreu i qeverisë deklaroi në Këshillin Kombëtar të Ekonomisë se këtë vit kemi një deficit të ulur me 48% në raport me një vit më parë. Ne sot kemi një deficit të ulur me 48% në raport me një vit më parë. Dhe një buxhet që krijon hapësirë për rreth 80 miliard lek investime publike, pa llogaritur edhe miliardat që do të paguajmë për të plotësuar detyrimin ton ndaj sipërmarrjes për borxhet e parambetura. Duke u ndalur më tej tek rritja e taksave, kryeministri Rama deklaroi se deri më tani qeveria ka rritur vetëm taksën e karbonit me 10 lek, akcizën e duanit dhe të depozitave. Por këto taksa sipas Ramës nuk prekin as qytetarët dhe as ekonominë e vendit, por synon të mbrojë ata. Nga kjo taks 10 lek, nuk do ndjejnë absolutisht asgjë, as ata dhe jo ekonomia e vendit. Qose do ketë mundësi, prap do arrisim aksizën e duanit, edhe herë tjetër. Dhe ne nuk e konsiderojmë të rëndim të konsumatorit, dhe konsiderojmë lehtësim të konsumatorit, të shëndetit të ti, kemi një nivel depozitash të pa imagjinueshëm. 9 miliard dollar depozita. Ne duam të stimulojmë nxjerrjen e këtyre depozitave dhe investimin. Këshilli Kombëtar i Ekonomisë zhvilloi mbledhjen e 10 dhe të fundit për këtë vit, ku pas fjalës së kryeministrit vazhdoi punimet me dy herë të mbyllura. Në këtë këshill ku hartohet strategjitë ekonomike morën pjesë ministrat Cani dhe Gjiknuri, kreu i Shish Ajazi, përfaqësues të FMN-s dhe Bankës Botërore, kryetarët e dhomave të tregëtisë, petagog si dhe përfaqësues të biznesit.